Pak minuta para nisjes së trajimit të Big Brother VIP Kosova, atmosfera brenda shtëpisë më të famshme të Kosovës u tensionua. Pasi banorja Eliona u nis menjëherë drejt spitalit, duke shqetësuar jo vetëm banorët e tjerë, por edhe publikun e spektaklit. Lajmi shpërtheu menjëherë në rrjetet sociale, ku fansat e saj shprehen shqetësimin dhe panikun për gjendjen e saj shëndetësore. Moderatori i emisionit, Alaudin Hamiti, konfirmoi situatën dhe u përpoq të qetësonte publikun. Ai sqaroi se gjendja e Elionës nuk është për të shqetësuar dhe se ajo po merr trajtimin e duhur mjekësor nën kujdesin e profesionistëve. Eliona po ndihet mirë, është në mbikëqyrje dhe po kujdeset për të gjitha nevojat e saj shëndetësore, u shpreh Hamiti gjatë prezantimit të primejt. Megjithatë, ende nuk është e qartë nëse banorja do të rikthehet gjatë këtij spektakli, apo do të duhet të presë pas përfundimit të tij për të vazhduar aventurën brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosova. Situata ka shkaktuar një val reagimesh nga fansat, të cilët nuk kanë nguruar të shprehin shqetësimin e tyre në rrjetet sociale, duke ndjekur me padurim çdo informacion të ri për gjendjen e saj. Brenda shtëpisë, banorët e tjerë duket se janë prekur nga largimi i saj i papritur, duke krijuar momente tensioni dhe shqetësimi mes tyre. Shumë prej tyre janë parë të diskutojnë mbi situatën dhe të shprehin solidaritetin e tyre ndaj Elionës, ndërkohë që kamera e Big Brother vazhdon të regjistrojë çdo reagim të mundshëm. Situata e kësaj nate mbetet e paqartë dhe pritet që publiku të informohet gjatë minutave në vazhdim për rikthimin ose jo të banores. Deri atëherë, vëmendja e të gjithëve mbetet e fokusuar te Eliona dhe gjendja e saj shëndetësore, ndërsa emocionet brenda shtëpisë janë në kulmin e tyre. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.